Lavdi emrit të Zotit. E falenderojmë Zotin ton për rastin që na jep edhe një herë tjetër sot në këtë darkë që ta takojmë. Për këtë arsye erdhëm në kishë, të takojmë Zotin ton. Nëse nuk e takojmë, shkoj kjo orë kot dhe të shkoje. Çfarë do gjëje tjetër që mund të bëjmë, nuk ka të bëje kjo, rëndësi ka që të takoj Krishtin, të më flasë Krishti, me fjallin e ti, me frymën e ti, dhe pastaj, konkluzionin në fund të jetë, se ishte shumë bukur që vajta sot në kish, në shtëpinë e Zotit, sepse takova Zotin, më foli, mora vendime të reja, më zbuloi fjallin e ti, më ripërtëriu e beslidhjen përsëri bashkë me te, ripërtriu forcat e mia frymërore dhe kështu duhet të bëhet. Falenderojmë Perëndin. Sot do të lexojmë nga Dhjata e Re, shohim tek Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 12 dhe paragrafi 20. Kapitulli 12, Ungjilli sipas Gjonit dhe paragrafi 20. Disa grek duan të shohin Jezusin, a i flet për vdekjen e vet. Dhe mi disa tyre që ishin ngjitur për të adhuruar gjatë festës, ishin edhe disa grek. Ata pra ju afruan Filipit që ishte nga Betsaida e Galiles dhe ju lutën duke thënë, Zot, duam të shohim Jezusin. Filipi shkoi e i tha Andreas, dhe përsëri Andrea dhe Filipi ja than Jezusit. Por Jezusi u përgjigja tyre duke thënë, ora ka ardhur në të cilin biri i njeriut duhet të përlevdohet. Në të vërtet, po ju them, nëse kokra e grurit e ren në dhe nuk vdes, ajo mbetet e vetme, por po të vdes, jep shumë fryt. Kush e do jetën e vet, do ta humbas, dhe kush e urren jetën e vet në këtë bot, do ta ruaj për jetën e përjetshme. Në qoftë se dikush më shërben, të më ndjek. Dhe ku të jem unë, atje do të jetë edhe shërbëtori im. Në qoftë se dikush më shërben, ati im do të nderoj. Tani shpirti im është i trënditur, dhe çfarë të them? O atë, më shpëto nga kjo orë, por për këtë orë unë kam ardhur. O atë, përlevdo emrin tëndë. Atëherë njëzën erdhi nga qieli, e kam përlevduar dhe do ta përlevdoj akoma. Turma pra që ishte e pranishme dhe e dëgjoj zërin, thoshte se që një bobullim, të tjerë thoshte një engjëll i ka folur. Dhe Jezusi u përgjigjë dhe tha, ky zë nuk ka ardhur për mua, por për ju. E falenderojmë Zotin ton të dashur vëllezër dhe motra. Një popull, populli i Izraelit, krijes e Perëndis, dhe kishin mision që Perëndia nëpërmjet tyre të shfaq me jetën e këtij populli, me sjelljen e tyre, me mënyrën që do t'i drejtonte, të tregonte në përmjet tyre se ka vetëm një Perëndi, një popull të cilin e deshi Perëndia, sikur se ka dashur dhe kishën e ti, sikur se don gjdo shpirt, një popull të cilin kur nuk, një popull i cili kur nuk e ka dashur Perëndin, të pakten nuk e ka dashur sikur se don të Perëndia ta don të ky popull. Do më thënë kur, urdhëri i parë nuk kaloj në zemrat e tyre në jetën e këti populli, që thuhet do të aduash Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën, shpirtin, forcen, mendjen, dhe të afërmin tënd sikur vetën tënde. Kjo nuk u bë kur. I ka dashur dhuratat e Perëndis, bekimet e Perëndis i ka dashur populli, është e lehtë kur
sepse dhe Perëndia i mirë kur i kërkonte Perëndisë, Zoti ndërhynte dhe bënte kaq shumë veprime, krejt kollaj populli ja jepte lavdin Perëndisë. Po Zoti ai është Perëndia. Gjëra të mëdha ka bërë Perëndia, të gjitha ishin të kollajta për popullin. Por sapo që vinte një provë, një mësim, një vështirësi, një problem apo një rrezik akoma, në vend ky popull ndryshon të mendjen. Tjetër zemër, në anën tjetër tilte dhe kalonte, të bëjmë një princ të na drejtoje përsëri aty ku ishim në Egjipt, të kthehemi mbrapsht. Ky popull pra kishte arritur në atë gjendje shumë të keqe, sa që të mërzitet Perëndia me te. Perëndia ku kishte thënë me urdhër të Perëndisë se do të ndërtohej ai tempull i Salomonit dhe këtu në këtë tempull do të vijë çdo shpirt. Do të më takoj mua Perëndin, do të flasim, do të më paraqes problemet e tyre, vështirësitë dhe unë Perëndia do të veproj për ta. Dhe nuk do të jetë një gjendje fetare kjo, një e zakonshme që të takohemi, por do të jetë një madhashti, një gjë madhore. Dhe sa herë që vendosim të takojmë Perëndin në jetën tonë me zemrën tonë, kjo gjë shtjellohet dhe pra bëhet prania Perëndis në ne. Kjo gjë madhore. Dhe Perëndia interesohet për një gjë të tillë, por mjafton që zemra e njeriu të ketë këtë dëshirë shumë të madhe. Kjo që lexuam këtu është diçka madhore. Duam të shohim Jezusin. Dua këtë dark të takoj Jezusin. Ku do të takoj? Ku mund ta shoh? Do ta shoh kështu si kur shohim njëri tjetrin fytyrë për fytyrë duke ecur në mes të kishës. Si do ta kuptoj? Do t'i krijoj gjendje të tilla fryma e shenjtë që të kuptojmë se ka ardhur Jezusi dhe takuam, i cili vjen me fjalën e tij, vjen edhe me praninë e Perëndisë të vërtetoj dhe të siguroj në zemrën e çdo njeriu besimtar, i cili me një ndërgjegje të pastër e kërkon se vendi ku shkel në këtë orë është vendi i shenjtë. Dhe në praninë e Perëndisë, sikur do të hysh dhe do të mbush Perëndia me frymën e shenjtë, do të dëgjosh zërin e Perëndisë. Mojsi, Mojsi. Populli im, kisha ime, vendi ku shkel është vend i shenjtë. Dhe unë çfarë do të them? Sa i tmerrshëm është ky vend tani, sa i mrekullueshëm është ky vend tani në këtë orë, sepse këtu sonte në mes të nesh na ka bërë nderin e madh mbreti i mbretërve dhe ka ardhur në mes nesh. Dhe zemra jonë duhet të digjet me praninë e Perëndisë. Dhe sikur se dëgjojmë fjalën, vjen një nderim ndaj Perëndisë. O Perëndia im, sa gjë e madhe është kjo që bëre në jetën time. Më dhe rastin të njoh. Nuk më mohove, nuk më pe ti nga lart dhe unë nga poshtë. Kur e shpreha unë dëshirën time dhe thash se dua të njoh o Zot. Dua të shoh Jezusin. Dhe në të vërtet, në një thirrje të njeriu të tillë, Zoti nuk do të interesohej. Një njeri, Zakeu, u ngjit mbi një fik. Dhe çfarë thot? Dua ta shoh se kush është. Vall, a do të kaloj këtu? Do të ma bëjë nderin që të kaloj përpara mejet.
Po, ta dinte se çfarë i përgatiste Perëndia atij njeriu. Ma ku ta dijmë edhe ne, vëllezër dhe motra? Ku mund ta fantazonim ne se gjithsa është bërë në jetën tonë, gjithçka që është bërë në jetën tonë, të kam thirrur me emrin tënd. Je i imi. Të kam blerë me gjakun tim të shtrejt, je populli im, je nusja ime, je zonja e qiellit. Ah, ta dije që çfarë të pret. Nuk e dim, vëllezër dhe motra, akoma, sepse nuk e lëmë edhe frymën e shenjtë që të na shfaq. Të na bëj të njohur qiellin, jetën e përjetshme. Njeriu gjithmonë friksohet dhe fatkeqësisht, ndërsa mund të jemi të rilindur, të jemi pakzuar me frymën e shenjtë, akoma brenda nesh, mbase jeta e përjetshme, qiejt e gjithë ajo që ka krijuar Perëndia na është akoma e panjohur. Të mos kemi provoj në të njëjtën orë ku Perëndia si dhe bën çmosin që të ketë një provoj, të kesh një provoj në jetën tënde me të ringjallurin Jezu Krisht. Këtë don Perëndia, në mënyrë që dhe ti me autoritet të kesh autoritet kur të flasësh dhe të thuash Zoti im dhe Perëndia im. Jo Perëndia që shkoi te kisha në të cilën shkoi. Jo Perëndia i babait tim. Ose Perëndia i motrës që bëj shoqëri me te. Jo ai Perëndi, por do të flasim se është Perëndia im, është shpëtimtari im personal, Zoti im. Pra marrëdhënie personale do Zoti të kemi me te. Nëse këtë eksperiencë nuk e kemi Zotin, është sonte ora të mos ikish sot nga kjo sallë, nga ky vend, pa e patur eksperiencen ose provojen me Jezu Krishtin të ringjallur, me dëshmin brenda tejet, me zbulesen të dhenë nga fryma e shejt se Krishti është biri i Perëndis të gjallë, është i vërtet, është i gjallë, ma nuk e besoj. Nga në teorikë të gjithë e besojmë. Edhe thëmaj mund të thoshte, por duhet të kishte atë provojen personale me te, atë që do të përjetojnë tani këto njerëz, këto që lexuam. Jezusi shkon dhe ngjitet tek tempulli i Salomonit. Ma për çfarë arsyet? Ç'është ajo që e vën në lëvizje ato shpirtra që të shkojnë në tempullin e Salomonit? Dëshira e tyre të takojnë Zotin. Jo, nuk është kjo dëshira tyre, sepse duket nga vetë rezultati. Mbase ju ishte bërë zakont, mbase ishte një levizje, po shkont në tempull gruaja ime, hajde të shkoj edhe unë. Shkoj babaj, ha të shkoj edhe unë në kish, deri aty. Por se si do të veproj dhe do të zbulohet Perëndia në jetën tënde, kjo më varet vetëm nga ti. Ma a është e mundur që njerëz, shpirtrat, të njohin dhuratat e Perëndis, mirësit e Perëndis, të shërohen, t'ju zgjidh problemet, por kur të mos munden të arrin të njohin vetë Perëndin, vetë shpëtimtarin. Të pranosh dhuratët e ti është i mirë dhe jep, por të mos njofesh kur atë që i jep dhuratat. Këto njërez këtu veqohen për këtë arsye, ngjiten të gjithë së bashku. Nuk duket që nga fillimi se çfarë kanë në zemrat e tyre, nuk duket,
bashkë me gjithë njerëzit e tjerë, me turma, të gjithë së bashku ngjitën në tempull. E vërteta është se zemrën e njeh vetëm Perëndia. Vetëm ai e njeh sonte se çfarë ka zemra jote brenda dhe do të të flasë Perëndia. Nëse jemi të ndërgjegjshëm, nëse kërkojmë që Perëndia të na flasë, do ta gjejmë mënyrën Perëndia nëpërmjet frymës të shenjtë të të dërgojë sonte mesazhin. Do ta kuptosh? Do ta pranosh? Do të besosh dhe do të thuash se fryma e shejt Perëndia më foli sonte, sepse Perëndia flet një herë dhe dy, por për njeriu mbase nuk kujdeset. Nuk e vlerëson sakt. Nuk e vlerëson në mënyrën e duhur fjalën e Perëndisë. Thot këtu më poshtë se u dëgjua një zë. Të tjerë thanë, dhe qëfar thanë, gjithë se cili thot që të dojë. Qishtë e kjo sot? Oh, një mendim. Një mendim që shprehu një vëlla. Qishtë e ka jo që u bë? Asgjë. Një profeci bëri dikush, e bëri. Qishtë ajo? Të tjerë thoshin një gjë, të tjerët një gjë tjetër. Por Zoti e sqaroi dhe tha se ky zë që u dëgjua ishte për ju. Ky zë i frymës të shenjtë është për ty sonte. Është për mua. Ka atë fuqinë Perëndia që njëkohësisht ti mbuloj të gjitha nevojat e njerëzve. Dhe me rezultat të plot pozitiv. Të vi dhe të bashkveproj në fjalën e Zotit kur të jetë në përmjet frymës të shejt. Ka mënyrën, dhe ta shohim këtu. Perëndia që i nje zemrat, i veqoj dhe thase ato grekrit që ngjiten bashkë me të tjerët në tempull, nuk ngjiten për të festuar festën në mënyrë tipike. Thamë edhe në fillim, sa herë që vim në kish, vi të festoj. Në mënyrë që të takoj ke, të takoj burimin e gëzimit, të takoj burimin e shpresës, vi të takoj shkembin, të përqafoj shkembin, ti besoj edhe një herë tjetër, të përtëri, të ripërtëri besimin tim edhe një herë tjetër tek Perëndia, pavarësisht se dhe gjërat në jetën time nuk shkojnë edhe kaq mirë. Fështirësi, pikëllime, diçka jo fizike, fizike është. E natyrshme është. Është nuk na pëlqen, po çfarë të bëjmë? Kështu janë gjërat. Na tha që nga fillimi, në përmjet shumë pikëllimesh do të hynin në mbretërinë e qiejve. E ngushtë dhe vështirë është udha të cilën vendoset të ndjekësh biri im dhe bija ime. E ngushtë rruga. Pranga dhe pikëllime, vështirësi të mëdhaja, 1100 rreziqe, por bashkë me të gjitha këto, si kusht, bazë është që ti të më besosh, ti duhet të më duash, të luftosh që të qëndrosh në portën e ngushtë dhe në rrugën në rrugën e vështirë, dhe unë vendosi vulen dhe të them sonte se së bashku do t'i kalojmë të gjitha. Merrni zemër. Unë fitova. Botën e kam fituar unë. Sëmundjen që të mundon e kam fituar ndaj sajt, ndaj sëmundjes tënde. Djalli që të ka vendosur në shenjestër, unë e kam poshtur. Dhe derisa e kam poshtur, edhe ju do të fitoni. Do të shkoj në qiell, do të shkosh vëlla.
Do të jem në rëmbimin e kishës, do të jesh në rëmbimin e kishës. Përse val, ma nuk jam i dejnët, këto, kjo na mungoj, që të jesh i dejnët të shkosh. Ma si do të shkoj atëherë, deri sa jam i dobet, jam me probleme, me gjerat shumë të mangëta, a e donë përëndin, donë të shkosh në qjelë, nuk mund të pengoj as kërkush. Dy gjera, vazhdo të duash, ke shumë arsye që ta duash. Arsyeja kryesore është se ke jetën e përjetshme, vëlla dhe motër. Do të jetosh në përjetësi dhe shpirti yt s'ka për të parë vdekjen. Vdekjen fizike mbase mund ta shoh, por vdekjen e përjetshme s'ka për ta parë. Ja të shohim pak vëllezër dhe motra. Do të na i hap pak syt fryma e shenjtë që të shohim Perëndin me një përqafim të hapur të na pres kur të shkojmë, që të shkojmë të bijem në përqafimin e ti. Sa e don Zoti këtë? Përse? Sepse fryma thot eja. Perëndia thot të vi ora. Fryma e shenjtë thot të vi ora rrëmbimit tani. Të vi ora që të mbarojnë të gjitha gjërat. Kur do të vi ora që të të përqafoj nusja ime? Të të shijoj në mbretërinë e qiejve. Kur do të vi ora? E thot Perëndia këtë. Dhe nusja çfarë thot? Thot, jo akoma. Kemi ca gjera pa i bërë akoma. Të bëjmë pak edhe një shtëpi. Hajde të martojmë pak edhe fëmijët. Kemi akoma pun, kemi arsye të themi Zot, mëseja edhe pak. Po duam pa tjetër të shkojmë në qiell, por mos hajde tani. Ah, mos hajde tani. Dhe nuk ju them kështu të pakufishme, por e dëgjova. Një motër tha një herë, i thash Zotit, ta mos e bëj rrëmbimin këtë verë, sepse do të martoj vajzën time. Ah, dëgjo fjalë. Sigurisht të tjerë njerëz kanë arsye më serioze. Kam bler 5 pencë që thot, kam hapur tani një profesion të fuqishëm. Tani kemi plane akoma. Këtu kemi bler toka. Tokat më të mira. Ma munduam që t'i blejmë, të mos e gëzojmë, të mos kënaqemi me këtë që blejmë. Tani u martuam, thot tjetri. Së është e mundur të shkoj në qiell, sa po të martova tani, kemi të tjera të shijojmë. Ma çfarë thua vëllajim? Çfarë themi vëllezër dhe motra? Për çfarë gjëje të flasim tani? Të humbas jetën e përjetshme? Të më mbetet toka? Çfarë ta bëj? Sa të kujdesshëm duhet që të jemi në këto kohë të fundit të gjithë ne? O ngjitën pra të adhurojnë dhe i than Filipit, o sa bukur, dëshirën më të bukur shprehen, duke i than Filipit, Zot, Zot i than sikur të themi një zotëri, të themi, duam të shohim Jezusin. Nuk vajtën tek Ana dhe tek Kajafa, të gjithë atje shkonin tek Ana dhe tek Kajafa, Anan. Dhe shkaku më i keq për atë popull, që nuk shijonin praninë e Perëndis, kjo ishte. Ishte Anani, Kajafa, të tjerët, kryepreftërinë atje, të cilët kishin krijuar atë sistem fetar aty, dhe nuk ju interesonte as për jetën e përjetshme. Zoti një herë u tha, ju aplasi ballit duke ju thënë mirë ju, targambledhës dhe farisenj, sepse ju nuk besoni në mbretërinë e qiejve. Nuk ju intereson, por edhe ato që duan të hynë në të, ju i pengoni. Përse, si, me fjalet që thoni, me jetën që bëni, i pengoni. Ma kishtë ndonjë jude, i ndërgjegjshëm të ishte, dhe të thoshte, ah, sikur t'i ngjaja Kajafes. As kërkush nuk ishte. Sikur Anani, t'i ngjaja Ananit.
s'kishte ndo një jodet të tilë, të thoshte. Larë nga ato, thoshin. Dhe kur shkonin në tempull, atëhere pra vëllëzër dhe mbota, qëfar përgjegjësijet? Një gjë e madhe kjo, të njohin njerëzit se kanë Jezusin në mes tyre. Sa bukur është, duam të shohim Jezusin, por e kenin në mes tuaj. Dua të shoh Krishtin që është në jetën tënde. Njerëzit çfarë duan të shohin sot, vëllezër dhe motra? Këtë duan të shohin. Krishtin që ke në zemrën tënde. Ku kemi në zemrat tona? Krishtin që kemi në familjet tona. Krishtin që kemi në punën tonë. Krishtin që kemi në çdo orë dhe çdo moment në jetën tonë, në të përditshmet tona, Krishtin duan të shohin. Përgjegjësi, gjë e madhe kjo, e? Po, ke Krishtin, por edhe përgjegjësi e madhe. Të tregoj Krishtin në mua. Dhe sa e, bukur, nuk thanë, ne nuk ju bëjmë, të na shihni ne. Ne nxënës të Krishtit jemi. E janë tek ne. Por jo, Krishti thot, e janë tek unë. Kush guxoi ta thojë këtë fjalë, e janë të lodhur dhe të munduar tek unë? Kush guxoi ta thot? Kushdo njeri që i të ishte, njeriu më i shejt që është, kush mund të thot, e janë tek unë? Unë kam për të zgjidhur problemin. Askërkush. Askërkush nuk guxon ta thot një gjë të tillë. Filipi shkoi dhe gjeti Andrean dhe i tha: "Andrea, të gjitha gati. Të të vlerësoj Perëndia që të bësh shkak që të marrësh një shpirt dhe t'i thuash eja të të çojë tek Krishti." Të gjithë sa e kanë shijuar këtë e kuptojnë se sa vlerë ka dhe sa provoj ose eksperiencë e bukur është, çfarë gëzimi të merr. Shkoi aty Andrea dhe gjeti Pietrin dhe i thot: "Eja, gjetëm atë për të cilin shkruajnë shkrimet, të cilin e kërkojmë, të cilin le lexojmë." Dhe thot fjala e Perëndis, e mori Andrea Pietrin dhe e çoi tek Krishti. O sa bukur, e? Çfarë gëzimit. Ku ta dinte se çfarë po bente? Ku ta dinte Samaritania, një grua e pa vlerë mbase, nuk e llogariste as kërkush, se me një shprehje që tha, me një rrëfim që bëri, një fshat të tërë e shpëtoi. Shkoi te Krishti si hari. Ku e dinte se çfarë planit ka Perëndia? I quan pra te Krishti. Zot duan të takojnë këto njerëz. Duan të të takojnë. Dhe një herë tjetër e them, është për jetën time personale një mesazh që do ta ndaj me ju. Provoja me të ringjallurin Jezu Krisht. Një provoj personale. Të të vlerësoj Perëndia dhe don Perëndia që të shohësh Krishtin. Të mos qëndrojmë në një gjendje fetare dhe mbas edhe tipike shpeshherë, shoh disa njerëz këtu në mes nesh që ju pëlqen ambienti, ju pëlqen të dëgjojnë ato që themi, përgjithsisht ju pëlqen e gjithë kjo, por deri me kaq, jo më tepër. Akoma edhe besimtar mund të jesh e çek në lindje i paralizuar nga ana frymërore, të rilindesh por të mos ecësh kurrë, të mbetesh si i paralizuar, pa këmbë frymërore, pa trup frymëror, pa pjesë frymërore, të cilat do të jenë në të drejtuar nga vetë Perëndia, të mbetesh ashtu. Përse?
Ma kaq gjera, kaq provoja të mrekullueshme, kaq zbulesa që ka fjala, ecje frymërore, jeta me Krishtin, vëllezër dhe motra, kur të bëhet e sakt, është e mrekullueshme. Apo disa të rinë, që thënë, hajde përsëri tani, sa është ora, të shkojmë në kishë prapë, atë do të shkoj të lexoj. A jo, vëllezër dhe motra, kështu. Nuk është kështu jeta në Krishtin. Kemi të bëjmë një perëndi të gjallë. Duam të shohim Jezusin. Kush është Jezusi? Është perëndia i gjithësisë, i plotfuqishmi perëndi. Dhe ne kemi mundësinë që me këtë perëndi të diskutojmë me te, të flasim me te, të gjunizohesh, hap zemrën tënde dhe nëpërmjet besimit je përpara fronit të perëndisë dhe bashk bisedon me të gjallin perëndi, të flet dhe i flet. Bën dialog me te. Ma nuk më kuptojnë të tjerët, e si kanë për të kuptuar të tjerët, logjike është. Çfarë të i thuash të tjerëve? Shko tani dhe thuaj tek të tjerët, isha në kish dhe fola me Perëndin. Do të të shohin si të çmendur. E si ka për të të kuptuar? As kërkush nuk njeh përveç atij që merr. Ai që merr, ai e din. Këtë të mos e harrosh kurrë. Provojen me të ringjallurin Jezu Krisht të mos e harrosh kurrë. Të lësh frymën e shenjtë me zjarrin e tij ta mirëmbaj praninë e Perëndisë dhe me përmbushjen e frymës të shenjtë. Tjetër shenjë e mrekullueshme kjo. Të mbushim me Perëndi. Të gjithë këtë do të thoja se do të përjetojnë këto në këtë takimin me Jezusin. Dhe Jezusi tha, ka ardhur ora në të cilin biri njëri ju do të përlevdohet. Cila orë? E dini se sa herë jemi që dështojmë në orën. Në orë të gabuar, bëjmë gjëra të gabuara. Sepse mbase ashtu mendojmë, ashtu llogarisim, por ne jemi popull i Perëndisë dhe kemi udhëzim nga fryma e shenjtë dhe shkrimi thot të ecim të denjtë. Kemi mundësinë nëse duam dhe e besojmë se Perëndia të na drejtoi në këtë jetë pa bërë gabime. Pa marrë ndonjë gabim të gabuar, të na drejtoj, fjala thot, të gjithë ato që drejtohen nga fryma e shejtë, ato janë bitë të Perëndisë, popull i Perëndisë, me frymën e shejtë të drejtuar. Erdhi ora, cila orë, do të thoshtë ndokush, si e kuptuan këtë, nëse nuk vazhdon të Zoti pak më poshtë, erdha të përlevdohem, të lavdërohem, biri njeriu Jezu Krishti. Do t'ju predikoj, do të veproj Perëndia, do të shpëtohen, do të bëjnë gjëra të mëdhaja, dhe do të lavdërohem. Kështu lavdërohet Perëndia. Nuk na thot një gjë të tillë shkrimi. Ja shikoni pak se ç'i thot. Si thot shkrimi, erdhi ora që biri njeriut të përlevdohet. Në të vërtet po ju them, nëse kokra e grurit e rën në dhe, nuk vdes, pra kret të ndrysh me gjerat, të vdes dhe kur të vdes vetëm mbetet. Por kjo kokër e grurit do të birë në dhe dhe do të vdes. Dhe pas që të vdes, çfarë do të bëj? Do të sjellë shumë fryt. Me vdekjen,
Ne e dim me jetën, jeta është që sjell fryt. Me anë të vdekjes do të vijë fryti? Po, vëllezër dhe motra. E dim, e thot fjala se çfarë u bë. Zoti u foli por gjera më serioze me poshtë, dhe vërteta është se fjala e Perëndis nuk është edhe kaq e kollajt. Që të jesh sot i krishterë është gjëja më e vështirë në këtë jetë. I krishterë flasim sikur se thot fjala e Perëndis të jesh, që të ecësh plotësisht në fjalën e Perëndis. E vërtet, e din Perëndia dhe për këtë arsye dhe e quan portë e ngushtë dhe rrugë e vështirë. Por nëse vdes, do të sjell shumë fryt. Kush e do jetën e vet do ta humbas. Tani flet gjërat e habitshme. Kush e don shpirtin e vet ose jetën e vet do ta humbas. Qen këto. Ti o Zot na the që ta duam jetën tonë. Nëse e bën mëkatin, e bën të padrejta jetës tënde, shpirtit tënd. Ma çfarë na thua? Të mos e duam shpirtin tonë. Dhe e sqaron pak më poshtë. Fjala e Perëndis gjithmonë i ka përgjigjet. Kush e don jetën e vet do ta humbas, dhe kush e urren jetën e vet në këtë botë, shpirtin në botë, dy gjëra që nuk ngjajnë, të pangjashme. Pak më vonë tek letra e tij Gjoni thotë, mos e doni botën, as gjëra që janë në botë. As keni të bëni as pak. Shpirti juaj, populli i Perëndis me botën. Dhe gjej rastin tani. Kohë e vështirë. Shohim gjëra të ndryshme. Bota na ka trokitur shumë portën, edhe të jetës tonë, edhe portën e kishës. Në disa raste, ka gjetë edhe mënyrën dhe ka hyrë edhe brenda, bota. Koha është. Është koha që të marrim vendime tona. Nuk bëhet që të dy jetët të fitojmë. Nuk bëhen që të dyja. Nuk bëhet që t'ju shërbem dy zotërivet, nuk bëhet. Edhe botën, edhe Krishtin, nuk bëhet të dyja. Njerën nga të dy. Dhe mundësisht, aqë sa jemi në gjendjen e mesme, akoma më të rrezikshëm jemi. Çfarë thot Zoti? Uroj që të ishe ose i ftoht, ose i nxeht. Pra, merë vendimin e jetës tënde. Çfarë do të bësh? Çfarë të jetë për ta bërë, bëje shpejt. Krishtin apo botën? Edhe të dyja. Nëse je në mes, dëgjo këtu. Nga që je as i ftoht, as i ngrot, por je i vakët, unë kam për të të vjellur nga të përbërëndshmet e mia. Këtë e ka dhjata e re që shkruan, tek zbulesa. Për Perëndin e dashuris flasim, për Perëndin e hirit, për Perëndin e durimit flasim. Dhe do të më vjellësh, nuk ka zgjedhje tjetër. Merë pozicionin tënd, ta dim se që bëhet. E kërkesa që bën Perëndia, ja, vendosa për para te jetë sot udhën e jetës dhe të vdekjes, zgjidh dhe merë. Uroj të më dëgjojet, të zgjedhësh sonte, nëse je në këtë udhkryqe, nëse je në këtë kandar që të peshon, në këtë peshore dhe më thën, të zgjedhësh rrugën e jetës, në base shtegun e vështirë, të marrim të gjithë në vendimin e vdekjes. Do të jetoj për Krishtin, do të vdes për botën.
do ta bëj botën që të më thotë se jam i vdekur. Dhe të thotë se je i vdekur. O, sa bukur kjo, e? Të na thotë në mënyrë të veçantë bota, e? Uroj të na thotë një gjë të tillë të gjithë vet, bota, se jemi të vdekur për botën. Kështu përmbushet fjala në ne. Unë thot pali, përsa i përket botës jam i vdekur për botën. Nuk rroj unë, por Krishti rron në mua. Jo Krishti është në jetën time, por Krishti rron në mua. Jo se Perëndia është në jetën time, por Perëndia është jeta ime. Kështu thot fjala, vëllezër dhe motra. Kush ka Krishtin, ka jetën. Dhe duket e vështirë, por është derisa të marrësh vendimin. E dini sa kollajt është pastaj, e bën Perëndia. Derisa të marrësh vendimin është. Do të të ndjek, o Zot, kudo që të shkosh. Është pak më poshtë një urdhër që e dha Zoti, e kërkoi, thot. Nëse dikush më shërben, le të më ndjek, dhe ku të jem unë, aty du të jetë edhe shërptorim. Për para disa kohësh, në një lutje, Fryma e Shenjtë tha, disa nga ju, rrezikoheni të humbisni gjurmët e mia, të dilni pra nga rruga ime, nga gjurmët që lën Krishti. Ne në gjurmët e Krishtit, thot fjala Perëndis, do të ecim. Në gjurmët e Krishtit kemi hirin dhe forcën nga Perëndia që të ecim në ta. Ku të jem unë, e dini se pak përpara Zoti në kapitullin e 13, duke ju drejtuar nxënësve, tha, bitemi. Edhe pak kohë, dhe nuk do të jem mes jush, do të iki. Dhe të gjitha sa ju kam thënë, judejvet, njerëzve fetar të asaj kohet, fatkeqësisht, të njëjtën gjë ju them edhe ju tani, popullit tim. Ku të shkoj unë, ju nuk mund të më ndiqni. Fjalë e vështirë, e rende, fjalë të renda, thënë njerëzit. I pari Pietri u qua dhe tha, çfarë thua o Zot? Ma, a ka ndonjë rrugë që do të ndjekësh ti dhe ne të mos mundemi të vim? Ne jemi të vendosur, unë ku të shkosh ti, shëptor yt jam. Ku të shkosh ti, unë jam gati edhe në zjarë të bie dhe në vdekje të shkoj për ty, nëse të gjithë të braktisin unë, jo kur. Çfarë na thua? Ka rrugë që unë në këtë moment nuk jam në pozicion që të ndjeki? Po, Pietër, është rruga e flijimit, është rruga e dashurisë. Nuk mundesh, Pietër, ta bësh vetë, nuk e ke forcen, nuk e ke marrë vendimin akoma. Kështu mendon ti në vetën tënde, dhe ne shpeshherë mendojmë dhe bëjmë gabim. Por sa larg jemi nga ajo që na thot Zoti? Simon, Simon, djalli kërkoi që t'i usis sikur grurin. Unë u luta për ty që të mos mungoj besimi yt. Sonte është natë e vështirë. Është vendosur kurth nga djalli, por ki kujdes. Përse na i thot Perëndia këto? Që të kemi kujdes që të mos bëhen, të mos ngatrohemi. Një vëlla pa një endër që e vulosi Antikrishti, u zgjua dhe tha, vëlla po shkoj dhe të ikë në botë. Përse? Sepse me vulosi Antikrishti, e pash në endër, më tha. Nuk e kuptove, vëlla, përse ta tha, i thash, që të mos bëhet ta tha. Kështu si kur shkon ti, ashtu do të shkosh. Për këtë arsye të thot dhe të flet, zgjohu, ndrysho, të mos bëhet kjo. Përse na e thua, o Zot, unë u luta për ty,
ma kaq qartë të flasë Perëndi dhe të mos kuptojmë shpeshherë. Kur të kthehesh, forcoj edhe vëllezërit e tu. Kur të kthehem, unë që thash se do të bie dhe në zjarr për ty, më thua, e dini çfarë thot Perëndia? I njeh zemrat, njeh gjitha gjërat, e din se çfarë do të kalosh pas pak. Ti nuk e din për veten tënde. Ne nuk e dim vëllezër dhe motra. Përse ta tha gjithë këtë? Që të të thot me vonë, eja në Gjestimani. Eja të luftojmë së bashku sonte. Eja biri im, bia ime, këtë natë të vështirë, që shumë gjera do të bëhen të cilat ti nuk i njef. Ku shpirti yt do të jetë në rrezik, eja Pjetër bashk, aty pranë me jetë, që të derdhët edhe ty djersa si bulzagjaku në lutje, në betejë, të marrësh forcë, të qëndrosh përpara shërbëtorës pastaj dhe të mos e llogaritësh as pak, jo të mos mundesh të dalësh përpara. Tek një shërbëtore që ishte e pa forcë, pa çfarë pësojmë, çfarë pëson i Krishteri shpeshherë. Në kushtet të tjera as që nuk e shikonte, por tani në dëgjimin e shërbëtorës nuk mundet që të drejtoj shtatin e tij dhe të thot po, me atë jam e dhon, i Krishtit jam e dhon. Nuk mundet. Ka turp, ka frik, nuk mundem i shpeshher. Tek shërbëtoria. Pastaj tek shërbëtorët e tjerë. Ti që thoje se do të bije edhe në zjarr për ty dhe në vdekje me ty do të jem. Do të më mbohosh me mënyrën më të ulët. Fatmirësisht që kemi Perëndin. Fatmirësisht. Ah, atë shikim të tin, të na mbetet e paharrueshme në ato orë të vështira. Ai shikim që i hodhi Zoti Pietrit u fotografu në zemrën e tij. Nuk i tha asgjë, asnjë fjalë, por vetën e pa. Me dashurin e ti, me një shikim të ti, ja tha të gjitha. Unë Pjetër e di edhe ndërgjegjen e zemrës tënde, e di se përse e bëre. Unë jam ai që e njof zemrët, nuk jam si kur janë njerëzit. Unë e dija në atë orë që ti thoje, qofsha i mallkuar se nuk e njof, zemra jote digjej. Luft bëhej brenda te jetë. Ken nuk njof, çfarë them? Unë eca me atë mbi dallkët. Unë i thash ti e Krishti, biri i Perëndis të gjallë. Përse të mos e kem forcën që të qoj shtatin tim frymëror dhe të them po i Krishtit jam. Është Krishti në zemrën time, është në jetën time. Zoti të na bekoj, vëllezër dhe motra, të na jap hir të shijojmë Perëndin ton, të marrim që tani kaparet, që të jetojmë në përjetësi bashkë me Zotin, larg botës, larg mëkatit, larg vështirësive, larg pikëllimeve, me një jetë të përjetshme bashkë me Zotin.